Jo, nuk ne në asnjë moment nuk do të hekim dorë nga ajo që kemi thënë edhe në kampanjë zgjedhore, por edhe nga ajo që e them sot para jush. Domethënë që ne do të shkojmë deri në fund që këto rastet marrin epilogun e vërtet edhe të drejtësisë. Kjo nuk lidhet vetëm me atë që bën pjesë e qeverisë, por kjo ka të bëjë edhe me marrjen e përgjegjësisë që Ministria e Drejtësisë sot të drejtohet nga Aleanca për Shqiptarët dhe të gjitha ato parregullsi që janë sistem të detektohen dhe të thuhen. Ashtu si që thash para jush, që sistemi i shpërndarjes lëndëve në gjyqësor dhe në prokurori lë për të dëshiruar që nuk e ka thënë në një paraardhës para meje, ashtu si që kam kërkuar ndryshime ligjore që të mund të bëhet edhe mbikëqyrja e lëndëve në shpërndarjet në prokurori, si që bëhet edhe në akmis, dhe më thonë jam veprime konkrete që i bën ministri i aleancës që drejton dikastirin e drejtësisë.